بالحق اللي يحكم بين الناس اكتشوه كبرا نسلنا رجوكين من تريد مش هو ما تنس نزل فيما اختلفوا فيه نعتاد شيء عطا ايش اللي كنا رجل وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم dhe përqarja vjen vetëm atëherë kur kanë mri argumentet dhe një grup ose disa prej grupeve nuk i përmbohen argumenteve për shkak të primeve që i kanë bërë ose qimeve ose të primeve wa ma khtalefe fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat baqiyan bainahum ata përqarja ose i meti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam përqohet për shkak se dikush prej njerëzve për shkak të inateve nuk i përmbahet argumentit që ka thënë Allahu Kur'an në pejgamberi alaihi salatu wasallam hadith. Wa qad thabata fi sahihayn an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam është transmetuar në sahihin e Buhariut në sahihin e Imam Muslimit nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, "La tasluknu sanana man kana qablakum." Te dalla aspekte përqendrues, dalla aspekte e tjera, ka pejgamberi alayhi salatu wasalam Muhammedit alayhi salatu wasalam, komo shua hapave umeteve që u kontaranin. Hatta law dakhalu hujra dab derisa pejgamberi alayhi salatu wasalam nahia Krishter në hije e kukur të marëshën birat hargruzave le të khëltuhuhu edhe ju të pejamir a.s. dhësëm keni me hije mas të ndër. Kali ja Rasulullah, dhënë sahabë të pejamir Allah, e lehur dhe vërë nësara, a është për qëllim se kanë me shkua musliman hapëve të jahudive të krishterve, kali të pejamir a.s. dhësëm femen e kush janë tjetër kush pasit me kanë mëshmu muslimat. Qyshën përqa jahudit e krishtet? A kanë pas krishtet jahudit e vratin e musën a.s. A kanë pas krishtet isën a.s. edhe ingjilin? Kanë pas. Qyshën përqa krishtet jahudit? Qyshën kanë prishpen e vetë krishtet dhe jahudit qashtu kanë më përqa islamin, grupe prej muslimanve. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam tregon mënyrën se qyshin përqa jahudit e krishtet. Thot Allah subhanahu wa taala Kur'an, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani daud wa isa ibn maryam. I ka mëkuar Allah subhanahu wa taala jahudit nëpërmjet gojës Isës alayhi salatu wasalam edhe Davudit alayhi salatu wasalam. Për shkaj ka mërkuve, qështë e kanë prishpejnë ata? Kanu lajet e në haunë amë mund kërin faalu, për shkak se nuk e kanë ndalu, nuk kanë folë kundër asaj që ka onë kundërshtim me atë që Allah ka punë Kur'an të vrat, edhe atë që ka si Allah subhanu të venin gjinë. Kjo kënë shkako, qështë e kanë prishpejnë krishterë dhe jahudit, e kanë prishpejnë e vetë, për shkak se nuk e kanë kundërshtuve, nëse dikush ka punu në kundërshtim ma atë që ka sirë Allah të vëra ose ma atë që ka punu Allah së kërë të dhe në qinë edhe ma të i për nësë qërë të pejgamberi së vëllohu alehi o sëllëm dhe të pejgamberi alehi së vëllohu në që ka thua i e kanë prish shrej një audit a krishtërë përshkak se nuk kanë ndaluë nga keqa nuk kanë mërdu për të mirë miqësime dhe miqësime nuk e kanë pasë për shkak teksteve që ka në hamë të rrata në gjinë edhe musliman që shumë e kanë prish kanë me përqafi dhe të pegamene a.s. kanë në të një prej jahudime e shifte një njëri të pira ki ditën e po ko ka po të pira ki ka po i ka folë këtë musbe se kjo është haram edhe ka jetë ditën e dytë ka kaluë për sëri qatë rukë e ka po përshën e njëtë të piraki e ka thonë, po në këti këmë folë dje në e thashtë dje këtina mëse për, të shkëmë, pëse më thonë apet ka kaluë, s'ka folë
ditën e tretë e ka pasë njëjtin tubi, përsëri alkool e ka përshëndet. Do nuk e ka ndalu pe alkool, as nuk ka hesh, por kundrazi e ka përshëndet. Ditën e katërt a i ka thonë, hajde unë, ati me mua. E në ditën e pesë ka pi alkool bashkë me ata që ka pi alkool. Ashtë të qartë. E thamë, ditën e parë, edhe këto al-murgje, e grupe tjera të devju, në të vitë, në kote e parë atë ozimit, e thamë, gjukimi me ligje tjera, për me ligje të allonë, së parë të alesh, kufër. Ditën e dytë, kanë hesh, ditën e tretë, kanë thirë zgjere, në ditën e katër, të imbo kandidat, kanë përmejnë e vetë, kanë në komunë për në nëmë. Se këtëve, brinë e këtë dorë, të një, qështë kanë devju, kreshtar dhe audi, me qatë rrë kanë me devju edhe këta. Opa këtë dhe fe, fihi ille ledhine utu hum imbadi ma gjahet humu l'ilm, bakë jam bejnehu, e nuk kanë prish, nuk kanë ndryshua, nuk kanë ndryshua fejnë, nuk kanë bo për qarë në fejnë, përvec se mas ju ka ardhë dituria. Kër nuk ka ardhë dituria, ta shpenë se këta mu armisua me ata që kanë prish fejnë, armisua me këta që tre, e këtë rëgën vërtetën, e të në të mesinit të ndimu kufrin. A është të qarë? Shpenë e kanë prish ata që vendosin ligje, ata që kanë gjithë vetën zotë, dhe këta që i përkrojnë ata, edhe shkojnë mas tënve, këta e nga bimë, të ashkurqojnë e njësërit e gjimot i flasin tënve se kja që e bëni ju është nga bimë, të në vend se mu i dhruhën me këta që i kanë bo vetën e vetë zotë, i dhruhën me këta që i kanë forë, kundër atyre që i kanë përkrojnë, edhe i kanë dështojnë ata të cire i kanë doberit vetat e vetat zotë përveç Allah, subhanu wa ta'ala. Në thonë, dita parë e kanë forë, kjeqës, kundër kjeqës. Dita 2 kanë hesh, dita 3 t'i mbo bashkë me tamo, ditën e 4 t'i në ullë në vendet të tërve, në ditëve tjera i në që kanë full kundra muslimanve. Tho përqare ka arë qëtu, përqare të muslimanët vjenë për shkak se nuk e respektojnë punën si pastitën të Allah dhe sënetit për gavejë të alesa të sëra. A i arsuetojnë ata të krimet të veta, a nuk e arsuetojnë kjo, kështë qështë e rëndësishme, asë për neve asë mundim. Ajë që e vepron kufrin e vetë, ajë që quat kundra muslimanve, i mision qafirat i armison musliman, a është të në jato në thonë se ka kërru e në shqipë në vizetë në mister njo, a është të në se në përdojnë në mëri shërjotën e përmërsa i rruga, që të taj kemë komë rëndësi, e rëndësish në orë se ka jetë rrugës të krishterve edhe rrugës të jahudive, që shkanë jetë sa ta që shtu ka jetë sa ta këta. Dhe të Allah subhanu të në Kur'an, o ala të kunu kënë dhe dhine të fërbëku, ju mos e boni se mërta që e kanë përqohë, kanë prish fejtëve, u është telefu, e nuk kanë rronë mësë marveshë në fejtë, me mbadi ma që e të mërë bejinat, masi që e kanë ditë argumentin, e kanë përshu argumentin, jo që se dinë argumentin, por për shkak të intereseve që rronë mas argumentin, ulejke e një humë harëm, humë rabim, dhe të Allah subhanu tala, atyre, Allah subhanu tala ka me gjuhë e delim të dhe më shumë. Ule të kurë kemë ledhine të fërrëku, mos uvoni si për ata që jenë përqa, e qështë mos më përqa, u atësi mu, bi habelillahi gjemihan, ule të fërrëku, dhe të Allah ka përni, nëse dhe mos më kam përqa, ju e hesni që shkatonë Allah në Kur'an, e shkatonë për jamirë e sëtë hadirë, e jo më është një krasimet e kota, krasimet e padrejta, krasimet e shtërmume, me është një musliman, me përkrat e cilë është e kufrit, e me orrejtët e cilë është e dhimit e Allah, subhanu wa ta'ala. Dhe kundështime që vjen të musliman, vjen për njërë, prej njërës për dy arsyeve. Arsyeja parë, se ata që nuk janë musliman, këndështohet me musliman përshkak se ata polemizojnë Kur'anin tërsi, ose polemizojnë Kur'anin pjesërisht, ata që nuk janë musliman. Kurse ata që janë musliman, ata nuk janë polemizojnë Kur'anin, po ata i devijojnë popullin me jetë dhe me hadithe. Ata që e kanë do aferë, ata që kanë do grupacione, ata në vetën e vetë kanë argumente, por shkaku që e kanë përqa finë, jenë për dy arsyje. Arsyja po, përshkak se këta i kanë
sipas epsheve të veta, ose sipas intereseve të veta, dhe këta nuk arsyetohen te Allahu subhanahu wa taala. Arsyeja e dytë është i komentuar ajetet e Kur'anit, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke u munuar me aqëlluar, kanë dhënë përpjekje, por kanë gabuar, këto arsyetohen te Allahu subhanahu wa taala. Morëm kjo çështje e rëndësishme. Ata cilët e kanë ndryshuar kuptimin e ajeteve të haditheve për shkak të epsheve të veta, ose për shkak të intereseve, ose për shkak të ndonjë frike, ata nuk arsyetohen te Allahu subhanahu wa taala. Kurse ata të cilët e kanë devijuar, do të thonë kanë bërë gabim me ajetet edhe hadithet, nuk i kanë zbatuar drejt, por kanë dhënë përpjekje me qëlluar, po kanë gabuar. Sikur tha pejgamberi alayhis salam, ai që bën përpjekje për vetë tempull me qëlluar, e ia qëllon një kortë shpërblime, ai që bën përpjekje për me qëlluar, nuk ia qëllon, e ka një shpërblim te Allahu subhanahu wa taala. Dhe mos ndaj gjithë të dy këtyre grupeve na kena detyra. Qysh duhet mosjet në ata të cilët e kanë shtremua argumentet për shkak të epsheve të veta, dhe qysh duhet mosjet kundër atyre të cilët i kanë gabuar kuptimet e argumenteve për shkak që s'kanë mujtë me qëllua ata që është nësatë. So e përket atyre të cilët e kanë shtremua argumentet për shkak të epsheve të veta, por të ty për gjithë se cilit musliman me e sfjegua ata që është nërët, e më e avon ato që e meritojnë, ata të zërët i kanë në shkërëmu argumentit fërë të Allah të fjëtë e pejgamberit alayhi sallatu wassalam me përshkak të epshet e veta e përshkak të interesave. Përshkak se jahudit e krishtër qështën e zeqatit e ka ndryshua përshkak të interesave. Qështën e gjihadit e ka ndryshua përshkak të interesave. Qështet e tjera të fes e kanë ndryshua o dhecit e fes për shakt të interesave të veta. Prishtin që ka thonë, a i rabini audino që ka thonë, se zëqatin duhet me alon kishës. Por dhe zëqatin me i përduar prishtin, e së konë vërtit, jo ka thonë të për shakt të interesit vetë. Për tothë Allah subhanu të e ka thonë, në këthirën, më në rohben, shumica e prishtave, audive të krishterve, i e kurune e mojnë e nësi bil batin, e anë pasunien e njerësve e pa drejtë. E kanë shtremua kuptimet a jetëve për shkak të intereseve që e kanë pasë në vetën e vetë. Por sa ata të cilët e kanë gabuar komentimin a jetëve ose komentimin a haditëve, për shkak se nuk kanë pas, nuk kanë mujtë me qëllu edhe që e përpjek, edhe këtu kanë duhet me i plëcuën tisa kusht e ratët, se të kanë do një që të kanë mojtë që të ha, edhe popullin për të cilët për shkët kanë mujtë. Ata cilët kanë po përpjek e duhet me pas diturim, që argumentet e fes, argumentet e dinit, qështet të cilat janë madhore, mos me folë për qështet madhore gjithë e cilin njerë. Por me që folë për qështët madhore, ata të cilët kanë dituin. Pastaj, me pasohë. Nëse, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, para se më orë dita kiametit, prej shkoqeve që qënë të përqore, a muslimanve, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se më orë dita kiametit, ka më hukë dituria, vdesin djetarët. Elvemin e djetarëve, ullën ata se nuk janë djetarët. Nuk janë djetarët vërdet që kanë frikën Allah, për cilët Allah subhanu të nga këtë Kur'an, inëma jakshë Allah min ibadi il ulema. Allah të ja kanë frikën për i rokëve të bëndë ma shumë të ata se të janë djetarët. Ata që ja kanë frikën Allah subhanu të nga vdesin, qëkujë? E vjenë bëtë mufti që shqitë munafiku, njerë që ja kanë shqitë fejnë e vetë për dë njërë. E pote, nuk e nëse kjo është mufti, nuk e nëse kjo është su Muhammed nda ndër në hape. E nuk e di se kjo është mënafe, se kjo ka zonë venin e muftis. Ta shkore ka zonë kjo venin e muftis, a kjo nuk është për atyme që i kanë frikë Allah subhanahu wa taala për vëmëtin, e për vetën e vetë, pote i pysin ata. Edhe këta folin, bëgaj e folin një dhe diturim, që ka orë Kur'an, në sunet e përgajtë e samësi,
sahabe soruyor. Atakori me, tjera me të uda. Më thonë, ka ta të cilët e kanë pas frikë, Allah subhanu ta e kanë vdekë. Në vendet e tyre kanë orë ata që nuk i kanë frikë, Allah subhanu ta. Po të shkoni pyta ata, se po të nuk dinë me të dalë, se cilë e është që i ka frikë, Allah subhanu ta e cilë si ka frikë. Po të këshim cilë e ka kapuqin e madhë, e ka gjyru në modhë, cilë është mufti, cilë është imam i gjamis, për që kanë të të me pyta. Ata nuk dinë me i po dalimet, se prej cilëve njerës dhëtë me marrë titurin e prej cilëve shumit, se ato nuk dinë me po këndalim, atërë kërë shkojnë me i pyth të aforin e folim me pa titurin. Dhe fjala që folim me pa titurin, është për qëllim me pa titurin që është Kur'anë në sunet, si pas të tijet sahabëve, se ata për me rrejtën e pështjelën e pështjelën i bolë. Ata për me pështjeluën meselën, ata flasin, ama nuk flasin, mes hukmin, dispozitën, në atë që në pyrë, nuk e jopin, që që kanë dhëmë shumë të pegamerit a.s. nuk u bazuë, në libri në Allah të sëmetën e pegamerit a.s. Dhe me këte, ata e humin vetën e vetë, edhe i humin ata njërës që kanë pyta ta. Dhe për kësa jënë dy njërës të humur, kur patë patituria, jënë dy të humur, aje që ka folë patituri, edhe ata që kanë buë këto patituri. Në thonë se përqesia mjerë edhe mbi ata të cilët kanë pozita fëtore, edhe mbi ata të cilët një pysin, ata të cilët kanë pozita fëtore. Do të me posë kujdes që se cili prej muslimarve, se prej kuna është të mësu e fine vetë, prej kuna është të mësu dinë e Allah subhanu talë. Dhe dinë e Allah njerëzit mirën veshë në përmjet argumenteve e jo argumentet në përmjet njerëzve. Është kak se tash është ndryshu e puna, nëse full filoni, thëmë që ashtu është, a e në kështë ashtu? A është që ashtu për full filoni, vetëm nëse që kjo që ka full, është që ashtu Kur'anën, hadith, për janë nizam, e në kuptimin e sahabëve, jo përsh kak se ka dhëmë filoni fisteku. Më thonë se feja, njerëzit njifën në përmjet fejës, e jo feja në përmjet njerëzve. Njerëzit njifën në përmjet hakët, jo hakët në përmjet njerëzve. Ka nërë disa njerëz, e paracesin për të leve cërë e nësën e vërë gjema, në që shë njohë me ata? I njohë me ata nëse jënë tamam që shë shkathon për janë njësën që shkonë sa halëve. Atër e këta njëve në përmjet këtyve. E jo hadithin e Kur'anin me njohë të në përmjet këtyve. E kjo është gabimi që ka ndodhë umetit, kjo është zbova fitnja që ka ndodhë umetit, përshkak se argumente të me njohë në përmjet njërzve, e jo me njohë njërzit në përmjet argumenteve. Hadithin tjetër ka thonë për jamiri së nëllar e oselle, i në menuara e të masnive, masnitekjës për jamiri së nëllar e oselle, ka nërë vite të pështjelu në vite që ka mu përzin qëtje, ka mu përzin mesele, në atë të ku i besojnë atina që nuk është i drejt, a atina që është i drejt, i besojnë. Dhe thonë, kur vjenë, kur të bërë koha e fitneve, kur të hinë fitnet mjesë të muslimanëve, ka hypë pozita fetare, ata se nuk kanë frikë Allah, dhe nuk janë përbudhje me atë që ka thonë Allah për jamirë në resë të sëra. Ta shpohën dhe mjesë në dilemë, me këndështu këta, këta njështë të dhajë, mos me këndështu këta, këta nuk janë që shumë thotë për jamirë e sëllëvaj e sëllëm. Ta shkamëron njërësit në dilemë, ta shkërbin në dilemë, ata që nuk e kanë mësuë se që është duke me esë i kohën e fitnëve, ata bin fitnë. Përshkak se, u besojnë këtëve që kanë pozita, përse ata pozita nuk kanë marë se kanë do njërësit e fesë, po i kanë marë pozita se kanë do njërësit e kufrit. Pozitën e muftijës nuk ta jetë ty e khalifja e muslimanve, po pozitën e muftijës e kanë marë për qëforëve. Ashtë dhe qërë, më konë shteti islam, edhe khalifja më konë musliman, edhe me gjithisin e shurës që ka me qenë musliman, ata i vendosin muftilirë, ata cilët i shohen se janë ditur, e kanë frikë Allah subhanu wa ta'ala. Po kur o dheqja e popullit në kërë musliman, atër në qëfarë, dhe institucioni i fest anë që është nën kontrole qëfarëve, ata muftilirë e vendosajë. Në tonë muftime ka vendosat kafire, a që ka pri shpen, a që ka pri shtetin islam, a që ka miqësua që fort, a që ka armisua muslimat, ata se dhe të ka luftu duke në Allah, a e ka vendos muftijet. Ta shme a këtë fjallë të muftiju, është haram,
shpëtoni ulemat. Ata djetarë të cilët e ka thonë vërtetën, kë muftia ka thonë fetfa, se ka thonë mreti me thonë fetfa, me ishtin në burgë. Dhe ata i ka shpallë se kavarit, se njështë nuk e të njërë. Ta shmengua ata të cilët e përdojnë të vërtetën, në fakt ata që e përdojnë të vërtetën të shqetën rrenca. Ata e kavarit, ata që e më të rrenë, ata me e thonë muftinere, me njështë të ditur. Edhe ajë që nuk e ditë se në kohët e fitneve, rrugdalja është me mukam, që shka thonë ato në Koran, e pejgamberi atë sasë në hadith, si pas studimit sahabëve, ata që nuk e dinë këto, i kanë përshtjerë, i kanë përzinë mesjeve që shkete të tëve. Ata që nuk e dinë, se duhet me ejët që shka thonë ato në Koran, e pejgamberi atë sasë në hadith, jo që shkojnë ata se të janë monafikin, e paraqitën para njerëz dhe si kërë në larkpans, jo, se ata nuk kanë mundësi ku kërë më larkpans, se sa shumë të pejgamberi të alejë sasë musram, e sa ka qenë vetë pejgamberi sasë allohu, alejë o sende. Ata qirë bilë meselë, të cilat nuk jënë kanë një ura kohën e shumë të pejgamberi të alejë sasë musram, ose nuk jënë komentuar që shumë kohën e shumë të pejgamberi të alejë sasë musram. Dhe për që di, argumentet të cilat kanë orë në Koran në hadith, për mos më përqo për metin, ata i përdojnë për mos më përqo me qafira. Kërse kërë është pyjtje për muslimat, nuk i zbatojnë qëto argumente. Nga se fitnja, ose problemi, ose zullumi, kërbon patrejsi, kërbon zullumë dikush, tjetë e prej muslimatve, ose tjetë a i prej jo muslimatve, padrejësia nuk duhet më pranu si e drejtë, duhet me eshë. Këndra asaj që është padrejësia, në është të apërë khalife e muslimante, se ka mundësim dhe njëre edhe khalife e muslimante, po padrejësi. Ose tjera ata të cilët nuk janë muslimant, pojnë padrejësi, dhe tyra o muslimant është mos me pranu o këto si drejtë. Kushtë dhe që e bërë padrejësi, është dhe tyra muslimante me thonë se kjo nuk është drejtë. Pastaj, me u këndërvyje asaj padrejësia, si pas mundësive që i kanë këta. Dhe shqipëni se në mërgje, kur e mëshuva muslimant këndër qëfarëve, këndër okupimit tukave që qëfarët e ka do muslimantve, që kanë thonë ulemat të përgjime? Ka thonë nuk bërë mëshuva. Pse? Përshkak se ata kanë fuqin, si dhe me nuk e përsëdhërë. A është kështu? Dhe nuk bërë mëshuva këndër qëfarëve, përshkak se me nuk e në fuqin se kanë ata. Dhe ata të cilët të quen këndër atyre, ata jenë të bërë fitne. Dhe është kërë formuës shtetë islam, të mërgjit, apës kanë përfarë fëqinë, njëtën fetëfa e këtë ndryshe, të ashtu në shtetët islam bënë mërqurë. Edhe duhet mërqurë se shtetët islam, si pas të një pas ka bërë zullumë. E shtetë i kufi ka bërë zullumë, atërë kërë zullumë e këmë mërqurë. Këndër mërëjtë të bërë mërqurë, ja, pëse zë bërë mërqurë se bërë fitne. E këndër shtetët islam bërë mërqurë, bërë pëse, përshka kësa ta ka bërë zullumë. E, cilët për jëzatë zotit ka bërë zullumë ma shumë, a mërëjtë, a shtetë islam. Cilët ka bërë zullumë muslimat ma shumë, cilët? Kush e ka shkash kufrë në hapë të zi? E kush e ka limua që farë në hapë të zi? E kush e ka mujt njerëzi me më dhuë hapë të zi? E kush ka vërgosë muslimat e ulemat të tiri hapë të zi? Kënë ati zë bërë më qëse për asë fitme. E këndre këtive që si kanë bërë asë njëre për këmë e prume, bërë më qëve, jëse bërë më qëve, si pas të këve, o bërë më bashkuve me ata cilët e në që farë, për me i lagu, për me i përzon, ata cilët dhe me ngritë shtetin, islam me që buë që shkatën Allah, me që shkatën me jabira e isë në atosë. Mosë qërë të nga dhe isë muslimarve, nëse ma shumë bëhet fitne, ma shumë bëhet zullumë, se sa është ajtë të bëhet zullumë. E kja është rejë, të ma. Nëse o dhe isë muslimarve, ma është të bëhet zullumë, është të bëhet padrejësi. Më qumë këndra tina, lejohet vetër nëse zëvëgjohet padrejësia. A nëse rritët zullumë, ma ma se sa të bëhet, nuk por e këshin bërë të e përë zabër. Mi mirë se së përë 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 zabër në shtetit islam, e me këshin bërë o dhejësi në shtetit islam. Se në përë zabër këndaj muslimoni, muslimoni të ka përë zullumë, aja është musliman. Cës përë zabër, që anë ku është? Nga se kur bërë o dhejësi në muslimanive zullumë, në shtetit zullumë që ka bërë, e ka bërë për shkak për djekive që ka bërë, por ka bu,
kurse mbi atë cilin t'i ka vërë pa drejtësi, aje ka sëpruë dhe për të shpërbjerë ditë në kiametit të Allah subhanu tala, si kur kërë i bënë pa drejtësi, burë i gruës vetë. Burë i ka mundësi një bënë pa drejtësi gruës vetë. A ka drejtë gruja më rebelun dhe burë, dhe me lëshu burën, s'ka drejtë. Qëka të me bo? Dhe me bësovë. Me këshilua burën me të mirë, dhe me bësovë. Në atë që ai ka bërë zullum grujës vetë, nëse ka menua e ka mbledh argumentet, ka bërë ishtihad, ka bërë përpjekje dhe ka gabu, se ka qëllua, të lehu eqët, a e ka në shpërblim, po ka gabu, ka bërë ishtihad, e ka pas diturin, ka gabu, a e në shpërblim, ti ishtë në kjo, se kjo me paso, për si shumë tjetër. Dhe kjo që t'ka bërë aty, kjo padresi për ati që ka qenë me pozit më të nërës së ati, kjo për ty në sëpërë, edhe për të kishë përbim ditë në kiametit. Ha më në plehu aty më qume, me edhamë se të fa, më bashkua ata që në musliman, me ata të sëret nuk janë musliman, me largua padresin që ka bërë u dhejësi musliman me. Ose padresin që ka bërë u dhejësat e musliman me. Nga se këndra musliman me, nëse bënd dikush alianës me qëfar, dikush me muslimanve, alianës me qëfar të dra muslimanve, aje ka prishirë me dëma, aje është kjafër. Dhe të adhe dhe se shfaqen Khawarij, grupi të vjub që ka njëtë musliman, nëse shfaqen njëtë muslimanve, njësin musliman, nuk i lejuat muslimanve me bo alianës me qafira të ndrë Khawarijve. Nuk lejuat, për shkak se ata kanë bo khuruj, por se kanë njëtë musliman, këmë që fa, me qëfar drejtë e ti lidhë ndi për e qafilave këndra muslimatë. Allahu Subhanu Tare nga ka porosit, edhe kër kemi mos marveshe në atat se nuk janë muslimatë, nuk kanë drejtë, dhe Allahu Subhanu Tare, wala të gjemën në këmë shënë e në qovnin ala e në ta adiluhu, i adiluhu vë e kërëbolit të kua. Mas ndohë, armisia që e kini me që fort, kur gjykonin një ushtim me gjykue gabim, me gjyku me inoti, ma ata se nuk e muslima në qëfo, por gjykon me ata që është të drejtë. Kjafir, ka bo zullum, ka bo padrejsi, ka orë mundësia ti me gjykue si vërfisht të Allah, me gjykue drejtë. Jo me gjykue ma ti kësë dhe meritonaj. E kërë është që s'kja muslima në vendë, kjo hapë është dhe majnore. Nëse ka gabuë, nëse ki armitësi me ndo një grupë, prej grupeve të muslimanëve e do në me gjikua, ka orë mundësia me gjikua të me gjikua drejtë. Nëse së mundësh me gjikua të me bësopër, për ti o sëpruvë, shpërbeje shkitër e kiametit, për atër që ka gabuë muslimanë dhe i tjerë, nëse a i ka dhënë mundi, a i shpërbeje të Allah subhanu tala, nëse s'ka dhënë mundi e ka gabimin, e ka gjënonë. Ama nuk e lejuat muslimanëve me bo ndirë me ndirë për qëfarë këtë muslimanë. Po që e këmësjarë për të mje, o e lëta ka unë fitnë, këndodhë fitnëja mes në muslimanëve, illa në tërë këma emarë Allahu bimë. Përveç, se atërë kërë muslimanë të alonë, atë që i ka unë atë, me të cilën i ka unë të Allahu subhanë. Për shëtë ndodhë fitnëja, nuk ndodhë fitnëja mes në muslimanëve kur, vetëm se atërë kërë muslimanë e lonë ato që i ka urnu Allah subhanu tala. Fe inne hum subhane, për shak se Allah subhanu tala, emër bil haq, ka urnu me drejsi, o emër bil sabr, e ka urnu me durim. Dhe musliman, e kanë për detyr, kër të vinë me ndërni mos marveshë, me ndërni mos fajtim, e kanë për detyr me u konë drejt, edhe kanë detyr me bon sabr. Kër e shumë njënë për dyjave, ose nuk janë drejt në atë që gjekujnë, ose nuk bëjnë sabër në atë që muslimat dhe tyve kanë bërë gabim, atër në do të fitë njatë me se muslimat dhe. Nëse është, ka të shikë kërësjami për të mje, ajë që ka gabue, nëse është që e ka përdor diturin, edhe ka përdor ishtihatin e vetë, ka pas diturin, e ka për ishtihat, e ka gjykuë me atë që nuk është e drejt, po ka gabuë, a e ka një shpërbim të Allah subhanu tala, kërse kuplit u metin me bo sabër, përshkak se Allah subhanu tala e ka urdhënuar musliman me bo sabër, nëse ndullë dhe fitën nëse musliman me.
dhe nuk mujnë me fitu e muslimat për të kësa të të bërën sabër, dhe të Allah subhanu ta'ala, wa gjallëna minhum e imme, na e kemi popull dhe hesat muslimanve, jehdune bi emrina, përshkak se kanë hesë si pasu në dhe të Allah subhanu ta'ala, kur e kemi popull hesë, lemma sëllë, atër ku ka përdurim, wa kemu bi adina ju kinun, e kanë qenë të bindur, argumentet e Allah subhanu ta'ala. Udhëhecat e muslimanve, udhëhecat e drejt muslimanve, nuk kanë mundësime, nuk bohat, nuk ndohet, Allah subhanu ta'ala një adhan udhëhecin e muslimanve, para sa ata të sfrovër, e ata të bojnë sopër, e gjatë sfrovëve të kënë punuën më Kur'an, e me sunet në pejgamberit a lehi sallatu wassalam, edhe të jenë kanë të bindur, se fitoria ka më ardhur të muslimanve. Që të rëmë të akonë, siguria të mërë të kanë rëdhej me rëdhejq, ata të cilët kanë fi nga Allah subhanu ta'ala. Për te, gjese cili besim të orë, e ka për të gjyrë me kujdes, me gjykue si pas argumenteve. Nëse muslimat në zveti kanë ka buhe të qka, nuk u lejohet muslimat me grupit tjerë, të grupit tjetër muslimatve që ka buhe nda e tyre, nuk u lejohet të këmë në po alianës me që forë, kundra të në muslimatëve të zetë kanë gabu dhe i të mërë. Përshkak se ata muslimatë nëse kanë gabu, përshkak për kjekjeve ata kanë shkëpërim dhe një grupi tjetër nuk i betën vetëm se në bodojë. Por ka dhe një grupi tjetër, mes në muslimatëve, cilët nuk i takojnë asë të nga të zetë kanë po iqë t'i hodë, kanë po përpjekje me qëburët vërtitën, e kanë qëburët se kanë gabu. Asë nuk janë prejatimve të cilët bojnë sobër, janë grupi i tretë të cilët janë munafiqin mes në muslimanëve. Dhe këta kanë mirojnë shumë të marë në fitne. Dhe ndodhë shpesh ata të cilët janë munafiqin dalin gjihad bashkë në muslimanët. Ndodhë shpesh. E kjo ka ndodhë kore për jamin e sallallahu alaihi wasallam. Dhe të Allah subhanu ta'ala wa la ukharitu fikum ma zaitukum illa khabada. Po të vina ata me juve, ata nuk vinë për në një hajtë. Se ata kanë pështelua punën kone për jamin e sallallahu sallam. Munafik, e kanë pështelua punën, e kanë pështelua meselet sahabëve, shumëve për jamin e talesa të sram. Edhe për jamin e sallallahu sallam shumër, e kanë qitë para problemeve. E që shkërtan që nuk në qesin neve para problemeve ata? Ata kërë kanë pas hapsin me qitë para problemeve shumë të për jamin e talesa të sram. Një prej luftrave, fisi e u zë fisi a zërëshë me dine, ka qenë një muslimanve që kanë të anur islamën. Para se më fanë islami, ata e kënë nërmisim e zveti. Dhe se arën kënë nërmisim e zveti, jahudit e kanë në gjallë nërmisin, e kanë rritë. Për shkak se me dine kanë rritur fisi a zërëshë, edhe fisi e u zë edhe jahudit. Jahudit i ka qenë në bello fisin e u zë fisin a zërëshë, edhe përshkak bello që kanë pasta në zveti, këta kanë mësënua për një të rifisët. Oshë qëtë. Mosë më pasport për qëtë në zveti, fisi e rësë në fisi e rësveç me dine, jahudit nuk kanë pasë mësi më konë sundus me dine. Në thonë, mosë më pasport për qëtë në fisët me dine, para se morë në shkërë për shkërë. Më pasport për shumë ata, mosë më pasport për fisin me zveti, jahudit s'kanë pasë mësi më sunu me ta. Po jahudit e kanë shtje firme në mesin e fisit e të fisit e të veç. Pas ta herë ka të mund të omër këtina fisit një ko, e kanë dëmtu fisit tjetët, herë për forcu këj fisit e kanë mund fisit omër në fisit tjetët, e kanë mund të fisit tjetët. A të ndërë me sirë, të asa. Në ndërë një ko e përkërën regjimin, mas një ko të tjallë, nuk përkërën regjimin se gabim e kërën regjimin, përkërën opozitët. Mas një ko të tjallë, përkërën opozitët, regjimin, kjo metoda është e njëjtë. Ndryshon vetëm tek mendjet e njerëzve, apo u kthyen me këshillën e sunetit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me këshillën ato që kanë dhënë sahabët, është e njëjtë, apo nuk ndryshon. E nuk i përzihen të besedë, vetëm se ati i cili nuk ka një rëni rreth historisë që shka përshkruar kur e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Vjen në Islamin, Allah subhanahu wa ta'ala i shkendis kam fisin e usë dhe fisin azreq. Banë musliman.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Dhe Allah subhanu të rejnë i konë të shkatruë, i ka pështu Allah i ka shkinë në islamë, ta ma përhinë në islamë. Kër hinë në islamë, kër vlasni, kër bërë vlasni, a kanë mëjtë mësru jahudit ma, masi që kanë hinë në islamë, fisi Heuza, fisi Azrejsh, e nuk kanë pasë për qëmën e në zvete. A kanë mëjtë me sëndu me dinë më në herë. Kur së me ka sëndu me dinë? Kër e kanë bërë jahudit musliman, fisi Heuza, fisi Azrejsh, të nejtë bashkë, e të kujdesë për njënë tjetëri, e të imilua musliman të lëkes, e të ndo për gjithë pasunin me ta, u ju tiru në alën fërsihim, u e leukenu me në khasasa. E gjona që ka kësë nëmëj për vete, ja ka ndonë vlohë tjetër musliman, ja udive kje ka përmuë. Edhe një ditë për e ditëve njënë për jahudive, e pagu njënë me shkua në mes të muslimanve, mes në fisit kausë, fisit dhe azresh, e vish një apërmen një betej që ka ndodhë mëti në stupe që nëra shumpin babalorve të fisit kaus dhe të fisit azresh. Kja të konë të kamerës të nëmërës në gjallë, e të konë gjallë pjesar të mbedrit, e të konë gjallë pjesar të uhudit, shkojnë ata, a i shkojnë e shtinë fitnër. Veq e përmejnë se ata në nafik nuk nuk e më nërën kjetë mësidin dur, veq pak i njësi. Aisha për e falë muhe, më në afrikë më kanë thonë, se Aisha ka mozë zinor, ja, i shka mërë, ha? Ku ka konë në shka? Pse me kanë borën e hujë, shka pas ka bo? Ta një ka pëllot, ta një me thonë, jo pas ka mozë zinor, jo pas ka tratu për ka përgazan, të ka pëllot dhe në njërësa. Edhe ka shkuë, këve që ka përme njuftën, filën njufta që pas buhe, a ma shumë pa të mërë të jisit, e oza të jisit hazreqë. Jo, pa të mërë kjo, a ka mërë baba e më tonin, jo, baba e me ka vërtojni, e në quë më sahabët, e kanë zirë shvatët më vrojë në zveti, më mytë në zveti, që të pregaderi se vëtlova një mësëndëm. Për shka kjo, për shka kjo? Kjo ka orë për shak se që farë nuk janë të bajtimit me në konë musliman të bashku. Zgjime që konë, që shënë pajtu e fisi e ose fisi azreqë, masi që ndonë musliman, e që ka një fitnja e kanë zirë shpotën në dhërë mëzreqë, që shënë pajtu e? Jënë pajtu e kërën këtyje që shka thonë Allah e pejabere së rëllatë që të halinë. Që shënë pajtu e? Jënë nëryshe. Jo si pas që kipëve që i kanë bëhatë në zvete, jo me qëtë një gjëkatë pavarë, ja. Se s'ka gjëkatë pavarë, gjëkatë është fjallë Allah, fjallë pejabere të një së rëllatë, vetëm nëse gjëkotë që kështu, që kja është të në gjëkatë tjera, nuk jënë gjëkata. Që shënë pajtu e musliman, jënë pajtu e nëse këthejen të libre Allah të sëleti pejabere të një së rëllatë. Nërma, kërmoat problemi mes të muslimanëve, dikush e ka gafim, se se problemi nuk ka orë për qire, nuk ka thunë me libe që nëjë problemi. Po problemi ka ndonë për shkak këndështimeve, që së shkërru si pas libe të Allah, e sunetit të jamirë të alesa të sëra. A të shkërru në samim i të njëhe, nuk ndohë fitnë janë mes të muslimanëve, përveç se kër e lo, atë që i ka orë mu Allah, e ka orë mu për jamirë të alesa të sëra. Ta shkërru vjen, problemi ka orë për shkak se dikush prej grupeve muslimanëve nuk ka përmuar që shka nëna bërë pejgamberi alesa të sëramë. Gjisho pajtimi? Pajtimi nuk ta që s'ka përmu si pasunë të Allah, sunetit pejgamberi të sëramë të kjojë, me përmu si pasunë të Allah, të nuk pejgamberi të sëramë. Jo me që një marveshe në në zvete, jo, se muslimoni s'ka drejt me bolëshime për asaj që ka në Kur'an e për asaj që ka përmu pejgamberi alesa të sëramë hadihi. Jani unë edhe tje kena një problem, ka ndohë problem me s'pje edhe tje. E ka ndohë, nuk ndohë problemi me se ose une e këmlonë punën me Koranë me Hadith, ose ti, njënë për njëve dyve. Problemi ndohë përshkak se në tikush nuk e ka respektu argumentin. Da shqish mu pajtu me na, hajtë nuk me vesh të për një parazim, një s'mu në po parazim, unë s'mu në po parazim me tyve nëse ti e kemshu punën me Koranë me Sunet. S'mu drejt. Pajtimi bëhet vetëm nëse ti kthehesh në atë që ka thënë Allahu, atë që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pastaj, nëse kthehesh atë që ka thënë Allahu, pejgamberi alayhi salatu wassalam, kjo është pajtimi me shtëpë, e nëse dikush pas kësaj natë të pron ose të prish argumentin që Allahu subhanahu wa taala lufton ata se të kanë thënë argumentin, ne do të përfundojmë për sonte me shpresën se vazhdo pjesa e dytë për çonë të fitëve. Mesi muslimanëve, tërsi në arshëm,
أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم فاستغفروه لكل ذنب إنه هو